Jo, unë... Arsyeja në pse kam reagu në raport me fotografin, është menoj se ka qenë e qëllimshme. Po dhune Ilir Mirena ka pikerot fix që të fotot të Albin Kurtit? Prej mia fotografive që egzistojnë të Albin Kurtit, se pikrisht kjo. Për shkak se e ka ilustru që i ka hongër 100 kusur mi euro dorë ka dreka kabineti ti dhe ju ka... Qka ka të bëj kjo fotografi me ato? Modestia rajshme, mënyra që është ka ullet edhe qaj gjemper ku njona Dhe s'ka fotografi tjera? Njona one jogës ka doll jashtë e tjetra ka net mrena ves. Jo, më falë, a duhet dhe më thonë me pas qasin të cilën e ka pas Ilir Mirena kur është diskutu për viktimat në një debat, duhet edhe dikush tjetër kur shkon me vizitu një familje në ditën e përvjetorit të masakrës të tyne ashtu me usjella? Po thuni, s'është kjo manifestimin e modestia të rajshme, që shtu ka qëllu Albini që ndit? Absolutikisht jo, pse modestia e rajshme? Është i vetëmi person në fakt që nga ka hap derën do një herë. Pa qenë pjesë e politikës heq. Po flasë për mu, specifikisht. Qka ka të bëj kjo me ato, dhe më thonë, qfar ka do ashtaj me ilustru. Edhe unë mendoj, arsujem se mendoj që është përdor qëllimisht, unë mendoj se ka ditë prej nga vjen fotografia, dhe vetë fakti masandej i mobilizimit të reagimit të me një hershëm edhe me gjonat të tjera, unë nuk mendoj që kjo ka qenë e rastësishme, unë mendoj që një person i cili nuk ka prapavi rrethasojna se qka poston, një njëri normal, unë së paku jam mësu me njerës të tjilë. Jo, më falë. Kritik i Albin Kurtit, jo, në raport me Albin Kurtin, po flasë në raport me fotografin, për shambull, kështon, vjen keq, nuk e pas kam dit nëse se ka dit që është fotografia, nuk kam desh të ofendoj askënd, me kërku falje në këtë drejtim, edhe nështë ta kësha mujtë edhe me marsi të mirëqen. Ama, prej reagimit në raport me qka përfaqëson që kjo fotografi, të pjesa tjetër ku masandej eskalon gjithë shka në akuza tepër të ronda, që ma nuk ndërlidhet vetëm me çështjen e familjes time, ndërlidhet direkt me formën dhe më thonë se si i prezentojnë viktimat, nuk më lenë hapsin tjetër me mendu se vetë se kjo me të vërtet ka qene e planifikume. Me ato që është një zhvillim i vogël në rëmjet, është një përgjigje juja, ku e quni fatkeqësi që e thith një ajrin e njejt me të... Po, se nuk është t'i raport që bën gjana të tilla. Por për mu, kjo ka qenë... Edhe nuk është kjo linçim publik, nuk o thirrje dikujt mi eliminu që mos me thithaj që ta ertë Kosovës... Jo, më falë. Ajo shprehje nuk ka asgjë të bëj me ato qëfar, se si e theti. Vetëm, unë nuk nina... Unë e kom lezu, unë